göre tane vallahi tabo. Malı. Rahşı beyat. Mi işin de hoş. Yet, oyun. Ama ne de kefay. Ve de kan, de tam öyle. Çocuğu derbanu kem yulatı da şıkret kasa oluyor. Kefay. Kafay, de tam öyle, kafay, kafay, kafay. Çocuğun kurusu da. Tırağın kalamayı da sana. Mi işin de hoş yok mani. Oyun. Kefay, ve de sana. Kafay, de tam öyle, kefay. Ama çüşe flesi evdek ule. Vay, yol teleta dü. O lodhen giz ditër e mani. Jore, jore, një sytë amba qapër, një sytë amba qmyllur. O po kefaj vetë. Ka, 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 e vërtetë? E vërtetë, Alipi. Ma vodë. Ma vodë. Ate kishë, Alipi. Ma thau që në minë përdalë, Alipi. Kefaj? Ka, ke shumë faj. Ka shumë faj dhe mund. Po mbaj ove, mbaj një qenë. Ke faj. Ka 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 faj. Pa e që ma modi hajtuti nuk pas ka faj faj. Tania ka raur djalin e beut. Krye plak e fendi. Urdo zotërda. Ti je Ali, ti je Kadi. Tanen ta futësh në burg. Më ka rahur djalin. E di, të dërgohet më ferase. Po e ti si më ka rahur apo jo? Urdo ullë, zotërë. Po pse e rahur që pati? Po si qëtonde, këj mi kishte e mirë mëngjes, a je kishë rahur. Ja. Ja ta fot vetej. Hade këtu e qënë, hade. Të rahur e? Oh, rahur sa rashi i kuqë. Po qaj deti? Mirë mëngjes, o cane. Mirë pas ka dhenjë. Po qa ti thosh? Po tjetër qaj të tjetër. Asgjë. A, dhe si u këdive? Pa prap mirë, bërë. Pa mirë, bërë. Ava, tua e trashtin, tua e trashtin. E shau, kë e shau. I tha, morra cake, brek grisure. Ka dy vjetë që të gjdo dit e shanë. A i duraj, sa duroj, e dhe? Të duron të qëni, të duron. Duron të pasi, do të dënojnë, bëjnë. Ja, po vjenë. A ty. Dilë këto ti i birë, jep duraman beut. Ti e ke rravër ashtu? Forti ndërvori, zoti Kryoplak. Fol, përse e rrahe. Unë, forti ndërvori, zoti Kryoplak. Lere, zoti Kryoplak. Ore, ja ta femë. Kjo zotëria e ti, ka një dy vjetë, që sa e re shikon sanën e shanë. E mbasaj që bëllë tja? E mbasaj sanën e se duroj dote dhe... Në duron te, ja të flasë vetë. Ndërvori, zoti Kryoplak. Unë, ndërvori, zoti Kryoplak. Fol, përse nuk durove. Zoti Kryoplak. Inderuori, zoti Kryoplak. More, do të flasës, apo jo se me hengre me të... Inderuori, inderuori! Po unë inderuori, po të theme, zotë rëtës, pa më duron. Po për e kryshur duron, të alda! Po për e kryshur duron, të alda!